Unë do t'i japë mandatarin cilës do parti apo koalicion që dëshmon që ka shumicën e kuvend për të krijuar qeverin e re. Ky ishte përfundimi në të cilin arriti presidenti i Kosovës pas një takimi me përfaqësues të partive politike parlamentare në lidhje me hapat që do të ndiqen për krijimin e qeverisë së re në Kosovë. Hashim Thaçi tha se po zbaton vullnetin e partive politike të shprehur prej tyre në këtë takim. Pro zgjedhjeve dhe kundër këtij takimi, të cilësuar antikushtetues, u shpreh lëvizja vetëvendosje përmes ministres në detyrë Albulena Haxhiu. Kushtetuta e rendi kushtetues janë mbi interesat e partive politike dhe ky takim sot në këtë format është në shpërputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, të cilën e përmendëm më herët, sepse presidenti i Republikës mund të konsultohet vetëm me partinë politike ose me koalicionin që ka fituar shumicën në kuvend. Haxhiu lexoi edhe një letër të kryeministrit të shkarkuar Albin Kurti, drejtuar në të njëjtën ditë presidentit Thaçi, kundër të tjera thuhet: Bazuar në rolin dhe funksionin si president, ju nuk keni të drejtë dhe as autorizim kushtetues për të konstatuar se kemi refuzuar propozimin për kryeminister, kur nuk e kemi bërë këtë. Ju nuk e keni në mandat dhe kompetencë që të përcaktoni përtej kushtetutës se si dhe çfarë do të jetë qeveria. Të gjitha subjektet e tjera politike në këtë tryezë dhanë dakordësi për krijimin e një qeverie të re. Isa Mustafa, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, është shprehur i gatshëm që partia e tij të sigurojë shumicën për të formuar qeverinë e re. Si Lidhje Demokratike e Kosovës, edhe në këtë aspekt jemi të gatshëm që të ndërmarrim iniciativën, të sigurojmë shumicën si partia e dytë, nëse neve na ofrohet kjo përgjegjësi. Pro formimit të një qeverie të re u shprehën edhe Haradina Jelimaj. Ne pra përkrahim formimin e një qeverie në kuadër të parlamenti, edhe po ashtu përkrahim angazhimin e gjithëve që të ballafaqohemi jo vetëm me pandeminë sot, por edhe me pasojat nesër. Qëndrimi i nismes është që të lumtohen gjitha mundësitë dhe ne si parti jemi gatshëm të participojmë në gjetjen e mundësive për të krijuar një shumicë së re e cila do të merrte përgjegjësinë. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli ka thënë se partia e tij do të jetë në opozit. Partia Demokratike e Kosovës do të jetë opozit, as nuk pranon ftesa nga këta cilët kanë shkuar, por as nuk do të pranon ftesa nga këta cilët vinë. Pas përfundimit të takimit, përmes një statusi në Facebook, presidenti Thaçi shkruan se do të respektoj vullnetin e përfaqësuesve të partive politike, kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Në ditët e ardhshme, Kosova do të ketë qeveri të re dhe nuk do të ketë shpërbërje të kuvendit dhe as zgjedhje të reja. Kosova ka aftësi dhe maturi që edhe përkundër kësaj pandemie të formojë qeveri të re dhe të garantoj funksionimin demokratik të institucioneve të Republikës Kosovës. Ndërsa lëvizja vetëvendosje ka bërë të ditur se për këtë vendim do t'i drejtohet gjykatës kushtetuese.